Jemi në breaking, kam kënaqësinë të kemi një bisedë në këto momente në një lidhje direkte në Skype, zotin Edi Paloka për të diskutuar pikërisht rreth situatës në kampin opozitar. Përshëndetje, zoti Paloka, kënaqësi të të kemi në këtë diskutim. Përshëndetje, Fyri. Ka një konfuzion mediatik mbi cilësimin e asaj që po ndodh midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Takimet midis Bardhit, Shulçit dhe Nikollës në parlament janë konsideruar si negociata, nga disa të tjerë si kompromise, nga disa të tjerë janë bërë fakt, apo janë bisedime. Ju si i konsideroni? Unë nuk e di konfuzion ka në ta që ju përqen të në konfuzion, se më të qarta, më të transparente se ka që nuk e di të ketë takimi gjithë palve. Sigurisht ka pasur akuza për pazare, për kulisa, po këtë si që do dhe rëndom në këtë vëndin ton dhe në politikën ton, e bëjmë pikërisht ata që i bartin këto akuza, në fakt. Takimet mes kryetarit grupi parlamentar kanë qenë jo vetëm mes atyre që thatë ju, pra me Nikollën Çuçin, por ka pasur dhe kryetarë tjerë grupesh parlamentare në takimet e tyre që janë zhvilluar në institucion, në kryetësinë e kuvendit, dhe jo kafeneve apo shpive në mes natës, si që janë mësuar ata që po edhin praktikisht akuzat për pazare tani. Sidoqoftë, ajo që është e rëndësishme, se deri tani, të paktën se ka dhe sot një konferencë kryetarësh ku do të diskutohen detajet dhe do të shohet më tej, pra niveli i bisedimeve që ka pasur deri tani, kemi një tërheqje të majorancës, praktikisht për çështje që Rama kishte deklaruar më së njëherë se nuk do të rriqej kurrë përkundrazi, në fakt e ka bërë, nuk ose nuk e ka bërë, në gjithë tentativat e Ramës kanë qenë për ta eliminuar opozitën dhe unë nuk besoj se ai ka ndryshuar mendim për këtë. Ajo që e bëri Ramën të rriqet, mendoj që kryesisht ka qenë ndikimi ndërkombëtar. Ka disa raporte, është raporti Freedom House, pastaj raporti ditëve të fundit këshillit ambasadorëve që lidhet me pafajsinë e Berishës, ambasadorëve amerikan, pra një nga organizatat më prestigjioze diplomatike amerikane. Ka 10 artikuj në mediat më të rëndësishme ndërkombëtare, përfshirë ato të Shteteve të Bashkuara, ku Rama ka filluar rëndom të konsiderohet autokrat. Dhe të gjitha këto kanë arsyet e veta. Përveç saj ka pasur dhe një ndërhyrje brenda Shqipërisë nga diplomacia për të arritur në atë që quhet normalizim i jetës parlamentit. Dhe ishin pikërisht këto rrethana që bën që ju të uleshit në tavolinën e bisedimeve me Partinë Socialiste? Këto bën që të ulet Rama në bisedime, sepse... Po ju? Thash, po sigurisht bisedimet me ne do t'i bëjnë, dhe se nuk i bën me Eterin, por thash ishte ai që deri dje ka kundërshtonte dhe ka vazhduar me arrogancë domthonë vijën e tij që unë jam këtu, unë bëj ç'të dua, atë ka bërë dhe nuk edhe kjo. Thuhet që ka patur kundërshti të mëdha nga eksponentë të rëndësishëm të Partisë Socialiste në lidhje me këto bisedime. Njerëz shumë pranë Ramës e kanë kundërshtuar këtë tryezë. Përveç Ramës, unë nuk njoh njëri tjetër që mund ta kundërshtoj. As këtë që pëndodh dhe as vetë Ramën, të kesh iluzionin që aty pas ka njerës që kundrështojnë Ramën, është komplet jashtë realitetit. Nuk e kundrështon njëri Ramën. Janë në resht, vetëm kur Rama i qonë burg, ata protestojnë nga pak, po aty s'kanë që bëjnë më. Kështu që kjo nuk qëndronë. Ka pasur tek ne, po është e vërtet, ka pasur kontestime tek ne, dhe mendimet ndryshme do t'i quaja. Unë vetë jam një nga ata që ky është një hap i domosdoshëm dhe ne kemi deklaruar që në parlament dhe do të kthejmë normalitetin në momentin e parë që ne na plotësohen jo kushtet tona, po detyrimet që ka majoranca ndaj opozitës, sepse nuk po na jep në gjë. Do ndalemi dhe aty pikërisht. Nuk është se ne po thrasim fitore për këtë. Thjesht Rama, për ato arsye që ju thashu, detyrua të tërhiqet nga arroganca e drejtanishme, po në jetën politike nuk ndryshon asgjë.
Dhe pikërisht këtu do doja të ndalesha, zoti Paloka, a mund të konsiderohet miratimi i dy komisioneve nga 8 që ju keni kërkuar si një avancim politik i Partisë Demokratike? Nuk është thjesht çështja e numrit të komisioneve, sepse ne 8 komisioni i kemi kërkuar në periudha të ndryshme, sipas ngjarjeve që ka patur. Po 8 komisione ne edhe mundësim fizike nuk e kemi ti bëjmë sot, sepse aq deputet jemi, bie që gjithë deputetët të jenë pastaj të shpërndarë nëpër komisione dhe mos ketë asnjë aktivitet tjetër. Po pra nuk është thjesht çështje numrash, është më tepër çështje cilësie e asaj që po ndodh. Thash, fakti që Rama u tërhoq nga arroganca e drejtanishme është një tregus që në një farë mënyrë ne arritëm diçka, po nuk fituam asgjë, po ta shohësh në aspektin më të gjerë politik, sepse në fund fare morëm drejta që na takojnë me kushtetutë dhe asgjë më tepër. Pjesa Zoti, tjetër, unë e kam thënë, pastaj për të dalim ke mendimi im personal, sepse unë këtu flas për një vendim që e ka marrë grupi dhe që unë si në çdo rast jam i detyruar ta zbatoj dhe ta mbroj vendimin pavarësisht mendimit tim personal, se unë mendimin tim personal e kam thënë ditën e parë të këtij parlamenti, pa ndodhur gjithë këto gjëra që kanë ndodhur, pa arrestuar Sali Berishën, pa hequr drejtat e komisioneve, se drejtat janë hequr praktikisht me rregulloren që kanë miratuar. Dhe pikërisht do doja të pyesja, do të funksionojnë, do arrin të funksionojnë këto komisione me ndryshimet që janë bërë në ligj? Jo, për mua fare nuk kanë funksionuar komisionet kur s'kan dashur as atëherë me ligjin e parë dhe jo tashimë që opozitës praktikisht janë hequr gjithë drejtat. Prandaj po them, nuk është se kanë ndryshuar gjë në cilësinë e politikës. Rama thjesht është zbythur sepse është detyruar nga këto dhe pra kam ndërmarrë një veprim të detyruar për të, por jo se kanë ndryshuar mendim. Rama nuk ka ndryshuar mendim. Ai komisionet nuk i ka lejuar, thash edhe me rregulloren e parë, ka nxjerr gjithë pengesat e mundshme. Imagjino tash me këtë rregullore që i ka lënë majorancës në dorë gjithçka, se çdo të ndodhi. Por ju them një sekret në thonjza. Këto nuk janë gjëra që nuk janë rrahur, madje edhe me ndërkombëtarët. Por një nga gjërat që ata kanë thënë, thash po ju them një sekret, mbas edhe s'duhet ju a them, është që ata kanë thënë, po, ne e dim situatën, por le ta tregoj Rama dhe këtë pjesë. Pra, ju hyni dhe ai të tregoj që nuk e ka ndërmend të jap të drejtën reale opozitës për të kontrolluar qeverinë. Pra, le të bëjmë këto komisione, ku Rama të bëj atë që në fakt e ka bërë për herë, ti çoj drejt dëshkimit, përveç komisionit të inceneratorëve që duket se e mori lehtë dhe ra ngrop dhe kam përshtypjen ai ka qenë dhe si thua ajo pika që derdhi kupën, që e detyroi Ramën pastaj të marrë këto veprime për komisionet. Pra, edhe një herë po thoja që nuk ka ndryshuar praktikisht në realitetin politik asgjë. Rama është po ai diktator për mua, që nuk lejon të bëhen zgjedhje në Shqipëri, që i ka të gjitha ato çfarë mediat ndërkombëtare i kanë thënë, s'po them çka kemi thënë ne, të gjitha ato, edhe çka thot raporti i Këshillit ambasadorëve amerikan për çështjet që kanë ngritur, sepse praktikisht kontrollon drejtësinë dhe e përdor këtë drejtësi që ja kanë lënë dorë ata që e bën, ja kanë lënë dorë pikërisht për të punë, sulmoi opozitën dhe të mbroj korrupsionin e tij. Kështu që në këtë aspekt unë jam ke fjala që kam thënë ditën e parë në parlament. Ky parlament praktikisht nuk ka më asnjë vlerë, siç nuk kanë më vlerë as institucionet e tjera, sepse përveç se të drejtës që kemi për të thënë fjalën tonë aty, asnjë të drejtë nuk kemi dhe asnjë mundësi nuk kemi për të ndryshuar këtë realitet. Ky realitet ndryshohet vetëm kur shqiptarët të ngrihen këmbë dhe të marrin realisht në dorë fatet e tyre. Dhe me që jemi pikërisht tek shqiptarët, ne pam një protest me një pjesëmarrje masive në datë 20 shkurt, u vure një entuziazëm i madh i demokratëve. Por më pas kishte pritshmëri të mëdha dhe nuk ka ndodhur asgjë, kanë kaluar më shumë se 2 javë. Në fakt edhe ajo protest mund të ketë qenë një nga gjërat që kanë ndikuar në vendimin e Ramës. Po kur ju pat gjitha të frym që u krijua, pse e lat me aq, zoti Paloka? Atëre, pritshmëritë tona për atë protest ishin ato. Që madje unë vetë kam deklaruar për mua dhe u tej kaluar. Në një farë mënyrë, sepse
Unë nuk e prisja gjithatë mbështetje për faktor anësor, jo se shqiptarët janë kundër nesh apo janë me këtë qeveri, po sepse kemi një ndërprerje, pa problem. Por sepse ka shumë faktor që largimi i qindra mijëra shqiptarëve nga vendi që janë kryesisht njerëz që mbështesin ose të paktën janë kundër kësaj qeverie, se për atë arsye e ikin. Presioni, mjetet e represionit që përdor kjo qeveri kundër kujtdo që është kundërshtari kësaj qeverie, imagjino deri ku arrin Rama kur urdhëron dhe ndalimin e kalamajve në rrugë që mund t'i kemë bërë në i shenja, po u tha që thjesht nuk e kanë përshëndetur me buzëqeshje. Në këtë lloj trysnie janë qytetarë shqiptar, prandaj ajo pjesëmarrje tregoi shumë për ne. Dhe për ne ajo ishte pritshmëria e asaj dite. Nuk ka thonë njerëj, as nuk e kemi menduar, as nuk e kemi iluzionin që me një protestë mund të rrëzohet qeveria, se mos se ka shumë që do hama çfarë bëti ju, jo, rrezut qeveria. Po flasim tek pritshmëria që po flasim për pritshmërinë që u krijua. Ne atë ditë kërkonim numrat. Qytetarët na e dhanë mbështetjen dhe ky është tregues goxha i madh për dal pastaj tek ajo që ju po pyesni, që ne të bëjmë llogaritë tona, sepse edhe në politikë ecet me strategji, ka taktika, strategji për të ndërmarrë. Ne jemi në një aksion opozitare kemi quajtur. Dhe këtu futet pastaj edhe llogaria 20 shkurtit që ne të ndërmarrim hapat e tjerë. Kryesorja me cilën ne po merrem tash është riorganizimi dhe rigjallërimi i strukturave që për 2 vjet ishin në, po them, në gjumë, për mos thënë të ngrira, po. Në një fjalë më të ose inekzistente. Po. Kështu që ne kemi detyrimin në radhë parë të ngrejmë këto struktura dhe pastaj të bëjmë pjesë të aksionit ton gjithçka që do të ndikojë për të arritur një qëllim. E ka shprehur Sali Berisha, e shprehim ne, me Ramën nuk shkohet në zgjedhje. A e arrim apo se arrim në deri në 2025 në këtë, unë nuk e them dot, sepse jo të gjitha gjërat varen nga ne. Po gjithë përpjekje tona. Me që jemi tek zgjedhjet e 2025-s, ju lutem, a është diskutuar në takimet që ju keni bërë ditët e fundit, qoftë edhe tek konferenca e kryetarëve, çështja e simboleve, pra e vulës së Partisë Demokratike, sepse ju tashmë dini që ju referohen si Partia Demokratike e rithemelimit, pavarësisht se grupi juaj i deputetëve është grupimi më i madh opozitar. Më pëlqen kur thua ju referohen, sepse ne dim se kush na referohet ashtu. Janë gjithë mediat që kontrollohen nga Rama dhe pjesa tjetër që e quajnë vetëm Parti Demokratike të Vulës, që po ashtu kontrollohet nga Rama. Ne jemi Partia Demokratike, nuk diskutohet çështja e Vulës në konferencë kryetarëve në parlament, se s'ka asnjë ndjedhje. Është çështje e gjykatës tashmë prej vitesh. Jo, flas për përfaqësimin, e kam fjalën për mënyrën se si do përfaqësoheni. Ky përfaqësimi në fakt kjo është diskutuar kot, sepse Nikola është detyruar ta pranoj nga Zvend Bardhin ka si kreun e grupit parlamentar, po, ku jemi dakord. Kjo nuk është se këtë e fituam ne tash siç diskutohet nëpër media. Ajo ka qenë në një farë pavarësisht se ata kanë vazhduar, kanë bërë lojën e tyre këtë me komisionin e reformës për shkakun që na quajnë, na pranojnë si grup, por nuk pranojnë propozimin për kryetarin e komisionit të reformës. Pra, këtë lodër ata i kanë bërë dhe nuk besoj se do ndryshojnë këto. Pavarësisht se dihet jo më për parlamentin, po e kanë marrë vesh në Washington tash, që Partia Demokratike është Partia e Sali Berishës. Dhe për fat të mirë e kanë pranuar dhe ata në një mënyrë indirekte. Sepse një realitet është realitet dhe sa do të duash të kundërshtosh, ka një moment që detyrohesh të pranosh, për ndryshe je jashtë politike. Kështu që kjo nuk është diskutuar. Asa për pjesën e që i takon gjykatave, ajo vazhdon zvarritet sepse thash gjykatat janë gjitha në urdhat e Ramës dhe bëjnë lojën e Ramës. Por nuk duhet harrojmë që jemi vetëm 14 muaj larg zgjedhjeve të 2025-s. Sigurisht pra, dhe ky është edhe qëllimi i kësaj zvaritje që bëhet Partia Demokratike të paktën zyrtarisht në gjendje amullie. Gjë që në fakt nuk është se do na ndikoj shumë, u thash, qëllimi ynë primar është të hymë në zgjedhje me qeveri teknike. Se sa do e arim, thash, nuk e di, sepse nuk varet vetëm nga ne. Por nëse do të jemi të detyruar të hymë në zgjedhje
me këto kushte sigurisht që do të marrim mas. Sa për partinë për vulën e këto është çështje e zgjidhur, sepse ne kemi hyrë gjithmonë koalicion zgjedhje, nuk kemi hyrë kur ose mund të jetë vetëm një rast që kemi hyrë si Parti Demokratike, të gjithë rastet e tjera kemi hyrë si koalicion. Pra do të përdore sërish logoja e një partie tjetër? Jo, parti tjetër është jo, në zgjedhje përdore si koalicion, logoja por, po, e koalicionit. E koalicionit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i detyruar, jo siç bëri zgjedhjet e fundit me urdhër të Ramës, që kryetarin e koalicionit nuk e vuri Sali Berishën. Vuri Ilir Metën, pra, prandaj. Dhe vuri, po pra, dhe kjo është një shkelje sepse koalicioni ka kryetar dhe përfaqësohet nga X-ja pse fillon dhe këtë e përcaktojnë partitë e koalicionit, nuk e përcakton Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pra, kështu me shkelje ligjore, ata mund të çuduan, mund të vazhdojnë. Problemi është që realitetin tashmë e njohin gjithë, të shkosh kundër këtij realiteti, thjesht sa diskreditohesh, siç po bëjnë për ditë gjykatat, diskreditohesh, sepse edhe ai shqiptari më i fundit e merr vesh që këto gjykata që ka ashtu siç thot opozita prej kohësh, dhe siç për fat mirë tash po e thon jo vetëm opozita, po e tha edhe raporti i Këshillit Ambasadorëve Amerikan, që këtu veprohet me urdhra politik. Gjykatat veprojnë me urdhra politik, kështu që ne duhet përballemi me këtë realitet. Të shkojmë zgjedhjet e 2025-s ose me ato që thash, me qeveri teknike, ose duke njohur realitetin, të gjejmë mënyrën se si do përballemi me një qeveri që vetëm manipulon me të gjitha format të zgjedhjeve. Po ju kujtoj që në 14 maj që u quajt humbje e Partisë Demokratike, dhe humbje, sepse nuk fituam kryetarët e bashkive, por ama morëm me gjithë ato mungesa, me gjithë ato represion që u bë, morëm 500.000 vota se Sali Berisha. Dhe kjo nuk është pak. Kjo nuk është për të kaluar në pesimizëm, për kundrazi. Pra në ato kushte morëm 500.000 vota. Imaginoni në kushte tjera ku do t'jemi. Ndërkohë lexojmë titra që është shtyrë mbledhja e radhës e konferencës kryetarëve, do të organizohet në një ditë tjetër, dhe me që më përmendët Komisionin e Reformës Zgjedhore, do doja të dija, zoti Paloka, a keni hequr dorë nga bashkëkryesimi i Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe krijimin e një strukture të re në parlament me 4 anëtarë që do të bashkëkryesohet nga Partia Socialiste dhe Partia Demokratike? Pra, dy përfaqësues nga secila parti. Qartë. Ju thash që detajet e këtyre bisedimeve do të diskutohen në konferencën e ardhshme të kryetarëve që qen ka shkruar, por me aq sa kuptoi unë dhe me aq informacion sa kam, ky është bërë një lloj marrëveshje ose është arritur në një mirëkuptim që këta socialistët ta ruajnë Enkeledin Alibeun aty, që mos ju preket, por ndërkohë me ngritjen e këtij nën komisionit praktikisht i është bërë bypass, do ta themi hapur. I është bërë bypass atje, i dori me sa duket në atë pozicion. Po përfundon në afati i Komisionit të Reformës Zgjedhore, apo do të shtyhet afati? Komisioni mbaron, qofse ky nën komision, që është quajtur nën komision, do të marrë gjithë vendimet e rëndësishme për rastet kur kërkohet votë cilësuar në parlament, atëherë letëria i kryetarit, ata kështu kanë kohë që janë zgjidhen kryetar partije, zgjidhen basha, zgjidhet kundjum kryetar i bashkimit. Dhe me që jemi të kë zoti basha, ka zëra, jo me që jemi e përmëndëm, sa po e përmëndëm. Po e përmëndëm. Ka zëra që thonë se deputet... është bërë mbreti memeve. Ka zëra që thonë se deputet të grupimit të zotit basha, kanë vendosur që të distancohen prej ti dhe ti bashkohen grupimit të rithemelimit. Besoj se ju i keni dëgjuar këto zëra, mund na jepni detaje më konkrete se për kë bëhet fjalë dhe a jeni gati ti mirëprisni kolegët tuaj? Që ka një të vërtetë që në 2 vite Lulzim Basha ka sajuar mashtrime nga më të çuditshmet për të mbajtur njerëzit rrotull thik. Po më e forta ka qenë që do han që doli edhe tek raporti i fundit i ambasadorëve indirekt që amerikanët do heqin Berishën, pastaj do heqin dhe Ramën dhe do më japin pushtetin mua. Kjo ka qenë ajo që ka sajuar më tepër, pastaj ka pasur edhe nga këto që sipas grupeve të interesave të atyre që ka pas dikujt i ka thënë që ne do hyjmë qeveri me Ramën, dhe ju do merrni zyrat tuaja, dikujt një gjë tjetër e kështu me radhë.
Të gjitha këto i ranë një nga një në tokë dhe çfarë ndodhi së fundmi, qoftë me raportin e edhe njëherë përsëris të ambasadorëve amerikan, qoftë me vizitën e Blinkenit, qoftë me aktet e tjera që kanë ndodhur këto kohë, e nxorën bashkë zbuluar. Dikush thonte media, jo dashamirë si joni, sigurisht, që me këtë po e quaj marrëveshje të fundit midis PS-së dhe PD-s, Partia Demokratike në fakt vetëm rrëzoi Bashën. Jam pjesërisht dakord me këtë teori, sepse praktikisht Basha doli jashtë lojë, ashtu siç ishte në fakt, dhe mbahej artificialisht në lojë, por pjesa tjetër pastaj nuk është se thash, me ne ndryshuam qoftë qëndrimin ton, qoftë bindjen ton për Edi Ramën. Ne jemi në të njëjtin pozicion për Ramën, e dim se ç'duhet të bëjmë. Pra Rama ngelet armiku, çardo pse edhe pse u detyrua të ulet në këtë tyrez dhe do ta luftojmë si armik deri në fund. Basha ishte thjesht apendiksi i tij që përdori, me sa duket vendosi dhe Rama. Si do të veprohet, zoti Paloka, një pyetje fundit. Do të stoponi aksionin parlamentar, pra do të vijoni normalisht jetën parlamentare dhe aksioni do të shtrihet vetëm në terren tashmë? Atëherë, ajo që ne e kishim deklaruar, pra, dhe që ka qenë edhe vendimi i grupit, thash pavarësisht mendimeve të ndryshme që mund të kemi, sepse unë kam qenë dhe vazhdoj të jem që në atë parlament nuk ka më vlerë asgjë dhe që aty parlamenti duhet vënë flaka sot. E kam thënë sot në mbledhje të grupit, kam qenë për radikalizim deri në këtë pikë madje, le të më fusin në burg mua pastaj, po kjo është çështje tjetër. Përderisa grupi ka marrë këto vendime dhe ka shprehur që përpara që ne në momentin që na rikthehen të drejtat tona kushtetuese, do të rikthehem edhe normalitetin parlament, kjo ka ndodhur. Kështu që besoj është e qartë. Parlamenti do të vazhdoj të funksionoj si më parë. Kjo nuk do të thotë që kthehet normaliteti politik në vend. Thjesht deputetët do vazhdojnë të flasin, diskutojnë dhe do ndodhi ajo që ka ndodhur deri tash, në fakt, edhe gjatë kësaj kohe që ne protestojmë. Por Rama do vazhdoj të miratoj çfarë doj në atë parlament, vetëm nuk do i miratoj për 4 minuta, do i miratoj për 4 orë, për 4 ditë. Pra, do jetë e njëjta situatë praktikisht, shqiptarët nuk do të kenë asnjë përfitim nga kthimi në normalitet i këtij parlamenti, po them normalitet në thonjza, vetëm do të dëgjojnë aty nga deputetët e opozitës se sa herë të tjera do të poshtrohen, do të shkelen interesat e tyre nga kjo qeveri. Zoti Paloka, ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet që ndatë me ne në breaking. Kënaqësit ju kisha në bisedë. Faleminderit për ju. Punë të mbarë. Publicitet.